dhe shikues të televizionit Syri Blu, për shëndetje ku do që jeni. Sot, pas një fitore, kemi tëftuar këtu tek ne trenerin e klubit FC Liria, është Gjevdet Dulaj. Gjevdet, për shëndetje dhe mirë se na vjen. Ju si trener i ri, do thot keni fillue me sa di une nga muji janar, e keni marë postën e trenerit në FC Liria? Po, dykon në mes të janarit, ka marë telefonatën për i kryesisë të FC Lirijës, pasi që kemi pas veç bisedime edhe pak ma heret, por keni afat të shkurë që du të me vendosë dhe vendosëm janisë për janarit anë të FC Liria. Dhe nga janari deri tani në lojën e parë, si kanë ecë përgatitjet me klubin, keni pas fështirësi në fillime apo? Po jo, fështirësi është pak se në mbaret edhe koha si ka qenë, që kemi mujtë një bo ushtrimet me një të mërkure një herë një javë në fushën artificiale, kurse të hënën edhe të premten, nuk kemi pas mundësi me bon servitja të. Ku ka qenë mundësia? Mundësine kemi pas... Jo, është një fush tjetër në Bryll, që quhet Rikoten, që mundët aty gjdo ko me lujtë, po edhe në atë ko u konë ftoftë, ose nuk keni mundët të shpiloni. Ska pas mundësi me bon servitja të, kështo që... Kemi dalë me vrapu edhe dikur e kemi parë që do të nga mungon pak ndoshta fitnesi edhe e kemi vendosë me shku tani të në Belach me një fitness center që kemi bo atë ushtrime. Do të ushtrime fizike? Ushtrime fizike, dikur një orë intenziv, ka qenë dishka mija atëne. Me këto ushtrime intenzive që keni bo e shemullë edhe mbërenda, po edhe jashtë me vrapime, si jeni mirëprit nga klubi, nga kryesia dhe lojtarët si treneri ri atë mbërenda? Por, nga kryesia nuk mundë me thonë që jam prit dishka veçanë, se onë kryesinë e njofë si bukur moti. Do të njëfni edhe maherët. Edhe kam qenë, jo një vit të plotë, po kam qenë thuja se një sezon të FC Liria, një ko, shto se saj përket... Kryesis nuk është dishka e rej, në njëhme të gjithë. Do të t'ju jeni i rikëthyje në klubë? Mundëm edhe ashtë të me quitë, po. Saj përket letarëve, ka letarë që kemi lujtë kundra në ekipet Ligës 3 ose Ligës 2, që njëhme si pas shikimit e jo, si pas që kemi lujtë bashkë. Komunikimit e për diqka. Por... Natyrisht që u bonin dreme dhe tash shikohë është pak me sy tjerë si trener. Si ju keni qenë edhe maherë trener dikunda, po? Une kam qenë në FC Egerkingen. Në Egerkingen, edhe në cilën liga qenë Egerkingeni? Egerkingeni ka qenë kur kom shku për FC Lirijës, se për FC Lirijës kom shku në FC Egerkingen. Do të atë kohë? Po, në atë kohë kemi qenë Ligë 4. Tani vitin e parë kemi hypë ligën e tretë, tani apet mas një viti ligën e dytë, por nuk kemi pas fatë me nejtë ligë, kemi ra ligën e tretë apet, edhe kështu që në vitin e pensë tuja, në ka ra me lujtë me FC Lirijën, tani lojrat kualifikimit për ligën e dytë. Për ligën e dytë, edhe si u zhvillua jo loj me FC Lirijën? Mirë, o kanë dyshka që... emocione dishka jashtë veçanta se kemi pasë dhe na në ekip tonë në bukur shqiptarë shumë jemi, në atë ku jemi konë dykon 10-12 shqiptarë tash nuk e di në Egerkingen, në FC Egerkingen që kena mujtë me lujtë në 11 shkret shqiptarë thuja, po kemi pasë naturisht edhe litarë tjerë që janë konë të mirë edhe loja o konë për fatë tonë tri me një kemi bo fitore në atë kohë atëherë. Atëherë? Po. Shto që jemi kanë të knaqën të dytë në atë kohë se kemi hypë të dytë apet ligën e dytë, po. Edhe nga Egerkingeni, vini do të tani në cilën ligë gjindit? Egerkingeni është për momentalisht në ligën e tretë.
Pasi kemi hyp në ligën e dytën e kom lanë atëherë në atë kohë e FC Gjëkingenin. Kom bon pak pushime, ishte puna e një kompanije që kisha dhe në Kosovë. Nuk mu isha mu marrë pak me treninge, me ekipe. Kështu që kam pas një ekipe A juniore në Vangen në kohën e fundit, një gjysë viti, e tash një vjetë nuk kam pas ekipe. Një vjetë gjatë. Do thot, tash vini në klubin FC Liria, në ligën e dytë interregionale. Është pak një obligim, themi, mas serios nga gjithë ajot që deri tani ke pas në karierë? Jo, kam pasë në karierë, kërë kom startu edhe karierën time si trener. Kam morë FC Heggendorf, ma kanë dhonë shancën me 30 vjetë. Në atë kohë, më bo trener edhe lojtarë në atë kohë, se isha... Ende në formë. Si i thonë këta shpil të renër. Po, që ashtë. Edhe aty e kemi fitu edhe na si kur FC Liria vjetë që e fitoj edhe kupën edhe... E dyjet, edhe ngritë. Edhe ka pas në kampionatin e ka zonë vendin e parë, edhe na kemi fitu në atë kohë edhe kupën edhe vendin e parë kemi marë ligën e dytë. Kështu që kemi hypë në atë kohë, dykon 2007-2008, nuk më kujtohet mirë, që kemi lujtë në një vjetë, kemi lujtë interregional, por nuk kemi mujtë me majtë në atë kohë. Nuk kemi mujtë. Një kuptaj. Kështu që ma merë menja, kemi pak përbojë se qysh mundët me shku ose se qka është, ta shofëm tash. I këthemi tash e klubit, FC Liria. Ju lojnë e pare kishit me sa din lojnë mitësore kunder klubit FC Prishtina, e cila po ashtu garon ligën e dytë, interregionale. Ati e zhvillut një loj jashtë zagunisht mirë dhe fituat, me sa e di. Atë loje, onë kam qenë vetëm shikos, se në atë jave është vendosë ndrimi i trenerave. A do thotë, ju keni qenën trener shikjus, do thotë, jënë loj po... Onë veç jam konë, janë angazhun si trener, po konë mesi javës dhe kemi thonë që na do t'ja nismi të hënën e jo... Dikon mes tjavës. Dhe si ishin djenjët e tu ati si trener në tribun, kur ishi fshe lojtar që do të mirësh në tardhë? Në realitet, nuk u kone e hapër aja biset se kush do të bëna trener. Na kemi ditë kryesia dhe one dhe zavendës treneri, që do të bëmi... Keni pasën, do të ju me këta keni pas biseda dhe maheret për me ardhën në kluba, po? Po, kemi pas, po jo për tashë. U konë gjalla për sezonën e re, po. Dhe kështu që jemi konë si shikos dhe jemi tut, bële, do të në thojnë tash jo, se e fitu në lojën 3-0 dhe mundën me në thonë që s'kena nevoj ma për të njërë. S'kemi për të njërë nevoj. Edhe ju, në basën dhe i ardhët edhe keni zhvillua në kampionat, në kupë me sa duhe, me sa e di, lojën e para, po? Po, me 12-in marsë o konë loja pare kupës, për kualifikime Schweizer Cup. Po. Dhe, ishte lojë që o duke me shikuna se ku jemi, ku gjindemi. Pas tërvitjev që kemi pas në fushën artificial, për herë të parë këna lujtë normal në fushën me barë dhe në kave nëvëjit pak një kohë se me gjithë vetën se ku jemi. Një eksperiencë, themi ashtu. Sot keni pasat lojnë e parë në kampionat, kundër klubit FC Olten që me sa di në të kalumen, dhe thotë kjo është këthim i sezonit dytë. Po, këthim i sezonit. Dhe thotë në sezonin e parë nga FC Olten e Liria ka humbën si vendas këto. E sot ju ja këthyt, dhe thotë borgjin, në Olten fitut 1-0. Po, se dija mundu mi thonë borgjë këti në na, i bojmë servitjet, përgaditjet tona, për gjithdo lojë, këtë shkojnë në fush me fitu, e jo, a është Olteni, ose pa marë për asë në shkush është, me gjitha ta... Kjo loja parë, si e ndinje vetën tash, me gjithse këthejemi tabeles, me sa di unë e FC Liria është në vendin e para fundit. Fundit? Atë fundit. Edhe do tëtë i nevëjtën pik për me mbet në ligë. Na nevëjtën edhe është kjellimi... Së do mos shumë pik për me mbet në ligë, por unë është dyska që unë është të mundshme, por si
si vjen fundi për momentin, na smujna me, nuk mujna me parashiku, po veç ka mujna... Po qëllimet tuaj janë, do të klubit të mbetën ligë? Qëllimet janë, si sot në Olten, shemëll, ose janë ose 3-4 ekipe që kemi lujt në kundra tyne, une vetë si lojtarë kam lujt në Olten, tani edhe trenerin e Oltenit kemi lujt bashkë me një ekipë, por do njëherë edhe treneri s'ka nevoj me thonë shumë se treneri kundështore jep një intervjist se FC Iliria ka me ra për ligë edhe na jep neve një motivim hiq pa dashë ndoshta aj që na me dhonë maksimumin e lujës. Ku e prit një u vetën klubin FC Iliria dhe tëtë për kësë sezonin e dytë? Të mbetën një ligë interregionale? Ligën e dytë? Unë vetën e dëshira e më është që... Jënë këto qëllimet, pikësynimi... Ta kuptojnë, letarë ta kuptojnë se qka dua onë. Dhe në qoftë se e gjojmë një marveshe letarët me neve, stafën e trenera, është shumë e mundshme që na dëtjesme në ligë. Ato rezultate shifën në fund. Sa loja ta që kine sezonën e dytë që duhet të zhvillonin tërë? Tash edhe 12. Edhe 12. Nga këto, do thot, 13 gjësej, të parën e fitut, fillut një start të mbartë, thejmë e ashtu. Pozitiv, po. Edhe, do thot edhe 12 loja. Sa fitore ju duhen akoma që ju të mbeten e ligë, të pakten në ligën e dytë interregionale? Fitore, në tash nuk mund të me full me fitore, po ma merë menje që të konë afer 30 pik du t'i kesh për me metë në ligë. E, për momentin, sa pik i ka klubi? Tash sot 10 i kemi bërë. 10, do thot edhe 20 në vëjitën, a? Po. Shpresojmë dhe atë mbështetjen matë madhe nga gjithë lojtarët e klubi si kryesi dhe si trener, me sigurin do shta dhe do t'jarri një shpresojmë në ato, apo? O, qëllimi jo në është që na do t'i bojmë përgatitit që gjdo lojë t'a jopë mi maksimumin. Dhe në do njëherë na vynë pak edhe fatë, edhe që ta kemë një lojë jo bashkë që shë kemi qëllimi na, edhe që është pak ma e dobës se që menojmë na, aty t'morë mi pike, në qovë se e këthejmë fatë në anën tonë, gjithë shka është e mundshme, po së mundëm me thonë sot se... Po me lojën e parë, dhe thotë në tash, sot ishit knaqën me lojtartë? Po, sot mundëm me thonë se ka fituaj ekip që ka dosh me fitu, që u parë në lojë se kush është taj që po dënë. Ishin lojtartë në presion diqka, po që ka me ndonë? Nuk mundu me thonë presion se... Kure kanë ditë vetën se duhet pa tjetër të fitojnë? Këta e dinë për shfilimin se në qovë se dojnë me medin ligë, ta duhet me fitu. Nuk është diska që ju vinë presion këty në e di që litartë ekipit janë të mirë, është kualitetin e ekip që kemi një kader dikon dhere 25 lojtarë gjithë komplet, shto që do të vjek hoa që do të në nëvitën të gjithë, se sot janë 11 ose 12, 13, 14 mundën me lujt, po do të vinë lendimet e do të vinë kartelet e kështu se do të mi bon përgaditit që të gjithë të nëvitën. Me këtë ekip që ju e keni për momentin, do të të atë sa keni mund të testoni lojtarët, me ndoni se është ekipe cila do të përbaloj komplet këtë kompleks humbjeve që të me fitore të aktheni dhe të mbeteni në ligën e dytë interregionale, me kusht që pregaditin e halama shumë për në ligën e parë pasaj. Oshtë kuadrë që mundet... Oshtë diçka që... Apo keni nevoj hala për përforcime tjera? Jo, përforcime nuk kemi nevojnë se dhe kemi lojtarë bolë, po oshtë me rëndësi se ta dim se për çka përbojnë a këton? Dhe si kur unë, ose si kur të gjithë litarë që janë të FC Iliria, unë është ishka jashtë zakonë shme për me lujtë për FC Ilirien, si kur litarë, si për stafi i trenirat. Në qovë se bajon ato me zemër edhe dalë në fush,
normalisht që nuk e dihet se çështë vje fundi, po në qovë se e vazhdojmë kështu se që kemi nisë, o në Armenia se du të kemi sukses të fund. Atëre, në mbetëm e në sukseset e klubit e FC Liria, po ashtu edhe me trenerin Gjevi, për shqyqësit e televizionit Syri Blu, ne është hera parë një intervjist që zhvillojmë me Gjevin, me siguri do të kemi rast edhe herëve tjera, kësa i radhe nuk do të mundojmë atë shumë. Do të presëm edhe pak, dikur ka fundin, dhe është ta u kanë ma mirë. Mirë po une, për fundun do të apisë edhe Gjevin edhe njere, a ka diçka për qëtu rrëth klubit, apo rrëth ardhjes ti si trener këtu? Për qëtu... Për në tardhme në fakt, diçka qëka ti me ndonë duhet të apratjesin? Jo, në veç dëshëraj që ekipi dhe onë që të shikojmë hap pas hapit, në shikojmë dikun larkë që nuk parashifit se qëka bëhat, ne kemi gjdo fundjave loj dhe do të fokusohem në lojra tona që gjdo këndështar që e kemi të përgadit me si pas këndështarit, kështu që nuk është dëshka që është special, po kryesisht është mirë që e dojmë të abojmë këto dhe e bojmë me qef, ajo është ma më rëndësi se gjitha tjerat. Atëre, pra gjdo fundjavë, suksese dhe unë e Gjevit juroj gjithat mirat, po ashtu dhe klubit e FC Liria. Ishte kënaqësit sot që ju kishim këtu tek ne. Faleminderit. Nga zemra, suksese si trener juve dhe klubit në të ardhmen. Faleminderit. Shumë faleminderit. Faleminderit. Teleshikues të televizionit Syri Blu, këtu pranë me e kom edhe trenerin asistent të klubit të FC Liria, me cilin do të diskutojmë në gjuhën gjermane. Bëhet fjalë për trenerin Petër, ku i dëshirojmë mirë se ardhja këtu të këne. Petër, herzli willkommen hier bei uns im Syri Blu. Danke, Fema. Als asistent trener bim FC Liria, ti e si të më januar i glaubë sotër? Më januar hejmërës kurzfristig übernå, also der Jeff Jett, der trener, hat mir angelüte ka. Ja. Der Grund ist auch, wir haben früher schon zusammen geschafft. Wo habt ihr das zusammen geschafft? Das haben wir beim FC Hegendorf, sind wir auch mit von Zweitliga in Zweitliga Inter aufgestiegen. Okay. Und wo wir dort weg sind, haben wir auch noch zusammen beim FC Egerkingen. Ja. Haben wir auch noch zusammen geschafft. Dann haben unsere Wege ein bisschen getrennt, weil ich habe nachher selber mal eine Equipe geführt, Kestenholz gesehen, dritte okay. Liga, ja. Und der Jevi ist geblieben bei Egerkingen und ist dort mit noch bis in die zweite Liga auf. Ja. Aber wir haben immer ein bisschen Kontakt gehabt zusammen. Wir haben gewusst, eines Tages wollen wir wieder zusammen etwas machen. Es kommt ein Tag. Ja. Richtig, genau. Und ich, mir war eigentlich noch gerade recht, ist das FC Illyria. Ich bin eigentlich dort durch eine offene Person. Ja. Ob jetzt albanische Mannschaft oder Schweizer Mannschaft, ich habe dort kein Problem. Für mich ist wichtig, die Leute, die dort sind. Und also, das habe ich, glaube ich, schon am ersten Tag gesehen, dass das ganz gute Leute sind und dass man mit denen ja auch gut arbeiten kann. Also im Prinzip, wir sind alle in der Schweiz. Und, wir sind alle da. Spielt genau das keine Rolle, was für dich ist. Also wir leben zusammen, wir ja, müssen richtig auch zusammen, ja, zusammen können richtig weitergehen. Das ist genau aber so. Ihr seid im Januar gekommen im FC Liria und mit dem Jevi. Wie läuft von denn bis jetzt, wie ist das alles gelaufen? Also wir haben von Anfang an haben wir eigentlich die Fußballphilosophie zusammen gehabt, wo wir eigentlich schon über längere Zeit immer ein bisschen in der gleichen Richtung haben verfolgt. Sei es, wenn wir zusammen waren oder etwas separat haben gemacht. Ja. Ich habe das verfolgt und er das, aber das war immer das Gleiche gewesen. Ja. Also wir, was die Abläufe sind, in einem Training. Ja. Klar, jetzt trainieren wir dreimal trainieren. Wir haben noch ein bisschen mehr Möglichkeiten, das ein bisschen auszubreiten. Aber wir haben vor allem Ball halten, zwei Ballkontakte und spielen.
Ball immer kurz haben und immer wieder spielen. Wie ist es der Unterschied, wie sehen Sie einfach zwischen der 3. Liga oder 2. Liga auf dem 2. Interregional? Es ist sicher es ist ein bisschen professioneller. Das ist auch ein Anreiz für den Trainer selber oder auch für den Assistenztrainer. Ja. Es ist ein bisschen professioneller aufgebaut. Es ist vom Spielerischen her ist mehr Tempo drin. Ja. Es ist auch die Technik ist sicher mehr ausgereift. Anders, oder? Ja. Also man sieht das jetzt im heutigen Resultat, das wir eigentlich hatten, gegen FC Olten. Da ja. haben wir 1-0 gewonnen. Wir haben einen guten Start hergelegt. Aber man hat dort gesehen, es hat nicht viel Goal gegeben, weil wir haben vor allem jetzt geschaut, dass die Abwehr stabil ist. Ja. Und wir haben auch ein bisschen gemerkt, bei den einzelnen Spielern waren sie auch ein bisschen verunsichert gewesen, gegenüber der Vorrunde. Ist es auch eine Angst irgendwie, oder weil es fehlt der Resultat in, vor der Runde, richtig, wo genau. Ich war? Ja, ja. Ich glaube, ich habe heute so den Angst Spruch... Angst oder Wunsch? Ich habe heute schon den Spruch rausgelassen, nach dem 1-0, das wir gemacht haben, haben wir fast ein bisschen aufgehört, Fußball zu spielen. Und ich habe so den Spruch rausgelassen, ich glaube, sie haben Angst vor dem Siegen. Ja. Also das ist mir so ein bisschen so vorgekommen, weil sie haben Vorrunde sicher ihre Spiele auch gehabt, haben sicher auch 1-0 geführt, aber haben nachher immer wieder knapp verloren oder Punkte liegen lassen. Ja. Und das ist durch diese Zeit sicher Verunsicherung in die Mannschaft gekommen. Aber die Räder im Ganzen, wie habe ich auch mit dem Jevi zusammen vorhin diskutiert. Mhm. Ist es das zu schaffen, von den 12 Spielen, wo ist es in der Rückrunde, noch 20 Punkte zu machen? Das ist sicher zu schaffen, weil, wie du sagst, es sind noch 12 Spiele. Ja. 12 mal 3 Punkte gibt 36. Ja. Also wir können noch 16 Punkte verlieren. Also möglich ist das, alles. Ist das sehr, ja. Also wir gehen sowieso von Spiel zu Spiel. Und wir das Spiel gewinnen. Ja. Wir vermitteln das den Spielern unter der Woche so vermitteln und auch vor dem Spiel. Und ich glaube, jetzt in dieser kurzen Zeit sie haben sie schon ein bisschen begriffen, wie wir zwei zusammen ticken. Was habt ihr dort gespürt, das ist etwas, was ja, ja. zu machen ist? Also, wir haben zum Beispiel schon, was wir so ein bisschen mitbekommen haben von der Mannschaft selber, sie waren sehr erstaunt, dass wir 3 Training gemacht haben, und zwar 3 Training mit Bauübungen. Pro Woche. Ja, wir haben Fitness drin genommen, wir haben das alles drin genommen. Und wir haben jetzt auch von den Spielern gehört, das kennen wir ja gar nicht, wir haben das vorher nicht gehabt. Okay. Und wir sind eigentlich auch ein bisschen erstaunt gewesen, oder? Ja. Aber wir haben dort gewusst, jedes Training soll einem Spieler etwas bringen. Also ja. er soll, wenn er heimgeht, soll er etwas gelernt haben ja. und er soll etwas mitnehmen können. Oder? Also ja. das ist unser Ziel bei einem Training. Oder? Ja. Und natürlich auch, er ist jetzt, der Jevi ist vielleicht im Training ein bisschen mehr involviert. Okay. Ich arbeite mehr mit den Torhütern noch, arbeiten, ja. aber zugleich auch in den Übungen mit den Spielern, aber du fassen den Folge. Vielleicht noch ein bisschen mehr beobachten. Ja, ja. Und das ist auch das Thema bei uns, wenn wir sehen, dass ein Spieler, ein Junge, ja. sehr, sehr gut trainiert. Wie heute zum Beispiel Nummer 6, der Ricardo Rodriguez. Ja. Er ist 19 Jahre alt und da haben wir uns entschieden, am Freitag nach dem Training, wo wir sie zusammengehockt haben, gesagt, so, und der Junge bekommt Chance, der spielt von Anfang an. Und für den Jungen ist es natürlich schon, als er die Aufstellung gesehen hat, aber wir haben gewusst, wir haben Vertrauen zu ihm. Ja, und das ja. hat er auch zu spüren. Und er hat gezeigt. Er hat gezeigt, er hat sicher nach so 70 Minuten ist ihm ein bisschen Luft aus. Aber ja. wir haben draußen gleichwertige Spieler und das ist kein klar, Problem. Das klar. Wird, ja. Aber die heutigen Spiele, die sagen, hat er einfach 1-0 gewonnen. Erster Sieg, ja. Also, wir sind sehr, sehr froh. Vor allem war es noch ein Gegner. Gewesen, ist Erleichterung auf euch ja, ja, gekommen, oder? Ja, das sicher auch. Weil wir haben eigentlich ein sehr gutes Resultat in der Vorbereitung. Wir hatten dann das Cup-Spiel und dort haben wir das Gespüren bekommen, das, was heute Olten hat, das Gespüren bekommen. Also ja, wir haben 1-0 ja. verloren, aber haben nicht schlechter gespielt. Also ja. dort. Und dann sind die Leute schon vom Platz und es war auch so das Übliche gewesen, wie sie eben in der Vorrunde schon vom Platz sein. Ja. Aber wir haben gewusst, hey,
da ist etwas rum. Wir haben einen Saisonstart, wir haben heute mit einem geredet und haben gesagt, hey, wir sind FC Liria und auch wenn wir auswärts spielen, ja, ja, wir müssen uns nicht verkriechen oder so, sondern wir können auf dem Platz sagen, was gespielt wird. Und so ist in der ersten Halbzeit hat's wirklich so ausgesehen. Wir haben gespielt, nicht FC Olten. Ja, ja. Und das ist für die Spieler natürlich auch ein Schub gegen oben und für uns Trainer auch Erleichterung. Wir können sagen, hey, wir sind gut gestartet, wir sind auf dem richtigen Weg. Oder? Die sind ganz sicher auch zufrieden, aber die Fußballspieler sind auch ganz sicher auch zufrieden. Ja, ja, die sind oder auch Wunsch, sehr glücklich. Ja, ja, weil ja, der Wunsch ist, es Gewinn. Sieg ist total... Das ist so. Ja. Aber ich glaube, wir können mit beidem umgehen. Wir können mit Sieg umgehen. Logisch, das ist vom ganzen Umfeld. Absolut. Ist ja immer noch und da wird gejubelt und gemacht. Aber wir können auch damit umgehen, wenn man einen Match verliert. Für uns ist wichtig, wenn wir einen Match verlieren, dass wir gleich 100% oder mehr haben gegeben. Und dann kann man am Schluss sagen, jetzt ist der Gegner besser gewesen. Ja. Aber wenn wir merken wir, unsere Spieler haben nicht 100% gegeben, ja, da was ist ein Segment, zum Beispiel, das ihr einfach gespürt habt? FC Liria, ist es stärker im Auswärts oder daheim? Also jetzt nach den ersten zwei Resultaten könnte man sagen, Auswärts stärker, aber ich glaube, es ist für jeden Spieler auch immer noch ein besseres Gefühl, wenn er daheim spielen kann. Ja. Also das ist, mir denke ich, da kommt man auf den Platz, man hat die Leute drumherum, die noch mehr zu einem gehören. Also das Heimspiel ist immer... Das ist der Druck. Das ist immer etwas Besseres als Auswärtsspiel. Aber wenn man auswärts spielt, ist der Rasen auch grün. Und daheim ist er auch grün. Also können wir unser Spiel genau gleich spielen. Ja, Gewinn, es ist einfach ganz klar, Gewinn daheim, das ist einfach immer doppelt mehr. Das ist doppelt mehr. Schön. Ja, doppelt das schön, auf ja. Auf jeden Fall, ja. Peter, wir sehen uns ganz sicher in Zukunft auch. Ich denke, es ist auch schön, einfach das erste Spiel. Wir sind einfach jetzt bei uns. Wir ja. sind auch im Solothurn hier. Ja, super. Das kann uns ganz sicher einfach freuen bei den nächsten einfach ein paar Spielen, dass uns treffen wir einfach wieder. Sehr, sehr gerne. Und du immer zusammen so diskutieren, einfach, dass die Zuschauer. Aber wir sehen uns. Da tue ich immer gerne etwas dazu sagen. Ja. Danke. Herzlichen Dank, es hat mir gefreut. Danke. Merci vielmals. Ich wusste, die Television in Zürich Blue, du bist im Savens-Trainerin Peter, die Zelina informiert über Schumdjana. Ich wusste, die Television in Zürich Blue, pass Intervista, die ich mit dir trainiert, dann ist der Püssim und mit Adin. Një futbolist i cili është duke bërë histori këtë në klubin FC Liria në Solothurn. Me atë përshëndetje dhe mirë se na vjen në Syri Blu. Përshëndetje. Me atë, si shkoi loja sot me FC Olterin? Ishte vështirë? U konë në vështirë pak, pjesën e parë kena lujtë shumë mirë. Tani pjesa dytë u konë pak ma rondë, ama... Amo mirë ka shku. Loja, mirë u konë. Ekipi, sa jeni të organizum tash me lojen, se me fitu jashtë është pak problema? Jena konë shumë mirë të pregaditëm, ta një avën kena treneratë mirë, dhe kena shku në Olten për mi marë tre pikë. Edhe i mërët. Edhe ju urojmë edhe na për tre pikët. Qka me ndonë me Adi, për në të ardhëmën tash me klubin FC Liria, jeni komplet tash me trenerët e ri, jeni të knaqën komplet ekipi? Jena të knaqën me këtë ekipi edhe me trenerët, edhe tash e këshirë me luaj mas luaj, që mi bohë shumë pik edhe mos me rapi ligës. E tash luajën tjetër me kone kini me atë? Luajën me këtu në Solothurn me Hëngë. Me Hëngë, edhe ata në cili vend janë për momentin? Ata janë për para të tretin vend a 4. Janë të fort? Janë të fort, po të shpia këtu në Solothurn besoj që apet jena më të fort. Edhe me Adi, këtu me klubin FC Liria tash kanë ardhë dhe lojtarë tjerë, të ri, do kanë shkue, do kanë ardhën. Që ka mendoni, a janë
janë pëlqyë edhe ato lojtarë që kanë ardhën në klub ati? Po, këta lojtarë të ri që kanë ardhën janë shumë lojtarë të mirë, edhe si gjem janë të mirë, edhe ju në përshtatë, edhe na i kena pranu. I keni pranu e si duhet, si duhet, pa. Lojën tjetër e keni këtu në shtëpi, në Solothurn, me heng, si thatë. Mendoni se do të fitoni, ne do t'ju përcjellmi atje? Mendoj që tre pikë i marrmi të shtëpia. Sigurta. Sigurta. Hajde pra do ta shohim me tre pikët çka do të ndodhe, e keni lojën çtunën apo dillën? Ndillën. Dillën, am pas ditë më duket. Në 3 orë më duket. Me atë unë nuk do të pyeti më shumë, do thotë ishin këto vetëm se disa parashikime për lojën e sotit që kishit në Olten. Fitut është kënaqësi edhe për neve që ju përcjellim juve kurse ju jeni ata mbretët e fushës aty. Faleminderit. Shumë faleminderit, Meada. Suksese në të ardhmen. Teleshikues të Syrit Blu, deri në emisionin e radhës, miru pafshim.